Ajo ka arritur të kthehet në një personazh mjaft të përfolu në sajt e bashkëshortit të saj. Fjala është për partneren e Goldie G, doktoreshën e estetikës nga Gjilane Ermira Shkodrën, e cila për publikun u bë më e njohur pas martesës me artistin nga Preshevë. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja të fundit nga showbiz vendor. Në fotën e fundit, ajo shihet me armë në dorë dhe duket se është shënjetare. Titullin që e kam përshkruar këtë pamje faqet roz është: Nusja e Goldit na doli rrezikshme, shfaqet me armë në dorë. Po i shkon apo jo, çfarë mendoni ju? Jo?